Miqtëmi, përshëndetje. Takohemi si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendet tonë të kontinentin evropian sipas Meteoal. Në ditën e sotme ka vijuar ndikimi i presionit të lartë atmosferik gjatë orëve të para të ditës, duke bërë kështu që moti të paraqitet me kthjellime në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Por në zonat veriore, her pas here do të ketë edhe kalime brendësiresh, të cilat në mesditë do të shtohen në ekstremin verior duke sjellë edhe shira afatshkurtër, ndërsa mbrëmja do të rikthejë sërish kthjellimet edhe në këto zona. Temperaturat e ajrit nuk do të pësojnë ndryshime në mëngjes, por një rënje do të sjellin në orët e mesditës duke luajtur vlerët minimale dhe ato maksimale nga 19 në 36 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare me një shpejtësi prej 50 km në orë nga drejtimi jugor dhe jug perëndimor. Dhe për pasoj, në breqet Adriatikut dhe Jonit do të gjenerojë dallgëzim 3 deri në 4 ballë, po cilat do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme. Rënja graduale e vlerave barike do të bëjë që moti deri në mesditë mbetet me alternime kthjellimesh dhe vranësirë në të gjithë vendet. Por më të dukshme vranësira do të jenë në zonat malore. Ndërsa pasdita do të shtojë vranësira duke sjell edhe rrebe shiu dhe stuhi afatshkurtër breshëri në këto zona. Orët e mbrëmjes do të përmirësojnë dukshëm kushtet atmosferike. Temperaturat e ajrit do të pësojnë një rënje në mëngjes, por edhe në mesditë, ndërsa vlerët minimale dhe ato maksimale do të luhaten nga 17 në 35 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare në tokë dhe her pas here e fort në det, me një shpejtësi mbi 45 km në orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në det dallgëzim 4 ballë. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit do të mbeten me kthjellime të pakta dhe vranësira të shpeshta, të cilat edhe her pas here do të pësojnë zhvillim duke sjellë edhe shire. Por me kthjellime do të paraqitet pjesa më e madhe e Europës. Më të dukshme, kthjellime do të jenë nga dishullin iberik, Europën qendrore dhe Europën veriore. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë ritakohemi nesër.